Karantina për të prekurit e mundshëm nga koronavirus do të ngrihet në konvaleshencën në Durrës, shtëpia e pushimit të Ministrisë së Mbrojtjes. Kështu bëri të ditur kryeministri Edi Rama në mbledhjen e komitetit kombëtar, duke siguruar qytetarët se ende nuk ka asnjë të prekur nga ky virus në vendin ton. Deri sot, tani që flasim, në Shqipëri nuk kemi asnjë rast të konfirmuar të koronavirus. Në rastin e parë të vendosjes së karantinës, ne kemi për të caktuar disponimin e strukturave akomoduese publike të shtëpisë së pushimit të Ministrisë së Mbrojtjes në zonën e Durrësit, askund, në asnjë pikë të globit, nuk ekziston që karantinat të ndërtohen nëpër male, nëpër pyje. Ministri i Shëndetësisë Ogerta Manastirliu deklaroi se janë përgatitur kapacitetet shëndetësore për përballimin e tij, duke nisur nga një ambient me 80 shtretë në QSUT, te karantina e vendosur në shtëpinë e pushimit të ushtarakëve në Durrës. Që me identifikimin apo me konfirmimin në rast të parë, ne vëmë në dispozicion strukturat që fillojmë me strukturën në QSUT, spitalin infektiv, me një kapacitet 80 shtretërish dhe me një forcë pra të punojësve të shëndetësisë 109 mjek infermier. Kemi përcaktuar bokset, domat e izolimit, ndërkohë që kemi investuar pra koha ka qenë mjaftueshme për të investuar në gjithë linjat e oksigjenit, në strukturën e infektivit. Deri më tani janë testuar 17 raste të dyshuara, të cilët kanë rezultuar negativ. Gjatë ditës së djeshme janë testuar 4 raste në laboratorin e virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik, të cilët kanë rezultuar negativ me COVID-19. Janë testuar në total 17 raste, të cilët të gjithë kanë rezultuar negativ për COVID. Nga surveillanca e përforcuar në pikat kufitare, ajrore, detare dhe toksore, rezulton se janë vlerësuar në 24 orë të fundit 3500 udhëtar që kanë pasur histori udhëtimi me vendet me transmetim të shpërthimit komunitar. Ministri e Shëndetësisë rekomandon që personat që vinë nga zonat e prekura dhe kanë pasur kontakte me persona të prekur të vetë karantinohen, ndërsa ata që kanë pasur shenjat e temperaturës apo kollës të telefonojnë në numër 127.